Përshëndetje, më falë që u ktheva shpinën, po regjia ka thonë që shtu me. Unë, kur ma ktheve shpinën, vera më bodime. Po, po, timë, më ka që gruja në shopping. Ha, seriozisht, se unë i vra njevë të ta e dardanis. Ta, kime shku me ble patligjana, domate, tranguj, tranguj, kastraveca i dike. Ta, patate. Patate. U, që vashkova dhe mjaltë. A dhe mjallë, po. O, Bob, kërë ju më hinë pazar, këtë ata pazarëgjitë të mjëftë. O, struj, ku e o, struj, thash ju morë me bletë të mjallët. Gjani, si njani, kemi mjallët bagremi, mjallët të lulleve, mjallët për më bo minister. O, kemi mjallët për... Për Milo Burgjët. O, po, mjallët për më të lëshu parët ma shpejt. Kemi mjallët me ftuf. Kje kjerë, klima me të fëtu vëkerë, pak ma shumë se na ime. A shu, o, Bob, a po mënën që po ho Bori, ona. Bori nuk ho, të bo, Bori pijet. A jo! Në gjeta, e, mërë, Bob. Po dhe me ndëje, janë esë me bleta, a i të më thonë, bleta kemi mjallë kësi, kësi, kësi. A jo, ljupë nuk është të Bob me mjellë. A jo, bletë është. Tak. Si ka? Tak! Nesit, s'ko ku shkën mos, he ka oj! Uën ahem, bjeta si bjetë përëdhën mjollët. Shkën e men nektarin e lulleve, bjene përëdhën mjollëtën. Ata shtatë që bëshin kina mjollët, kse, kse, kse. Ajo bletë edhe dimrit për përëdhëjke si pas tyve. O, dhe? Edhe kum bletë dë mjollët, mu ish me di qëfare. Qëfare bletë? E kum bletë dë mjollët, me shtu gjelozin e me ullë dashurin. Jo, jo, nësa ke ka bu, me shtu dashurin e me ullë gjelozin, që ka e ka thu? Unë e, më në di që fulli, e kom ble mjaltën me shtu gjelozin e me ullë dashurin. Se? Sepse gjelozia është specie në zhdukje. Oh! Se në zesht në e, a i ke po në televizion kur ti pyk të qiftet, a gjelozëni, qysh rajnë benonën? Jo, ne duhemi, nuk kemi hapsir me gjelozu. Ne edhe flejmë natën vazhdimisht të bashkuar. O, Bob, unë jam interesu me ne qutë, se për me fjeta e në të flenë ditën në nga fetë tëllë. Kërë në zërë shumaj, në zërë shumaj, në zërë shumaj, në zërë shumaj, kërë ditën. Ditën këtë qytë, më kam botë gjë ditën qutë, pa që më do, pa që më si jam ove. Po, marove krejtë. Edhe ku pëmë tëtë, gruja, se aja full me gramatikë, a bëtë në tartanise me gramatikë, a po shkën mi blitë do patate? Thosh, ku mble mërë, ku mpira më herët? Ja. Jo, Raj, nuk e ble, ke ble kive. Ha! E, tani mu ka kujtua, dina jetë trektor të qenë aty, më pazor. A ki po që të vëllirotin, ata rrinë që shtu, zgedhin lojën, vetë zgedhin, së problem. Ti ke zgedhë si ku mpira? Unë ju më zgedhë është me lesh, dimrin, manzet, është me shtë të qëndrujnë. Erve, Naim, u merë dhe notin. Hajtë është dalë para dherës pak që aty. Edhe me nesha qysh ka mujt me malshuaj vend patate, këmpirat që të ishin ta, në kive. Po ja ku më shu vetës. Ta më ndolla jasht një kojshi jemi. Kojshi e mura që gjep. Kish ble gjep. A di kush ble gjep? Ble gjep a i që s'ko biografi, o Bob. O Bob, a i kjo zë ti, a i një nesë, o Bob. Aj, nuk o në vuj me ju më bitin katë. Në gëmë t'inu, aj, nuk ju më bitin katë. Në gëmë me t'inu, se aj ju më bitin katë se s'ko biografi. S'ko për mas bagaj nuk o. E mas. Edhe ku shkën ka tënë, të infiloni me gjepë në bitin katë. S'ko bo biografi në furtët me posë dhe del, nesë dhe jesë qitë. Edhe plus që më tha, këjshim kam bu budol. S'ma kanë dhënë koplu këm fare. Kuplu, këtë dha këfaqila. E, në, unë tha këshë pa këfaqil, dhe kemë më thonë që e ku morë automatik. Ma i shtrejt. Tha është këshi shumë mirë, tha është e këzëvsh. Këshi ta, më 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 spjegu pak që dhëtë me vëzitë, se unë e kësi zdi. Tha është dëjen e ki për ditën. Nëjen e ki për natën. Pëjen e ki për pas dite. E rëja, rëja tha është rëthak shomit. Po, na i që të kefë jashtë ma kushien, të bu më këthim rena, të ashtë e qili Facebookin, pak të lakotë, po vetë gruja, kom bekë qyrka. Qa? O, kore kom po një farë në anungëshi. Ha? O, më të ma nonën, o, na i mishdojlë për adhirët shpijës, ke që shtu ishtu.
kisha që mi bua, bëbë që a shkrua koment. Lete kiti mu fri para mallës tone. Hajde në mallë temë këtë zëfsh. Kush e këtësën zuti grumë mi po senët. Para me ndër, e kishë po qatë koment. Ja. Alo, pa më rriju në naltë. Vesë që, ku ma ka për komentu për funi. Dresi të hongë, krytë kështë, kështë, 800 mi dresin të hongë. Do shka da se ti e dardanis, nuk bëmë malë ku kështë. E ta buf kështë, e ta buf kështë, e ta buf kështë. Rullë në komplet aty. Ha. O najmë, australian të kanë zbulu, malkimi gruas nuk në zenë. Po kur jam këthy të dhera që jam më këthy. Ha! I shorë ku i shikja jam, gru së temë të i thonë. A kini atë lëgji, atë hëllus, a që me dhej të hëllus? Po! Kur e kum një zonin e gru së të i thonë, ju tha se edhe unë jem të e prit burin të me marë naltë. Ka me të vratë ty dashmija që ta dhash pasher.